Çfarë pritet? Vjen para lajmërimi i Dashamir Shehut, vjesht të ashpër politikisht. Deputeti Dashamir Shehi u shpreh në një intervistë për mediat se pritet të kemi një vjesht të ashpër politikisht. Ai nënvizoi se në këtë aksion të ri opozitar nuk do të mungojnë as protestat. Sa i përket përplasjeve brenda PD-s, ai nënvizoi se deri më tani janë në nivel të nismave individuale dhe nuk foli për një bashkim. Do të jetë një vjesht e ashpër politikisht, do të ketë një debat e ashpër parlamentar. Do të ketë nisma parlamentare por dhe protesta, deri më tani janë në nivel të iniciativave individuale. Opozita nuk i ka sheshuar problemet e brendshme, u shpreh ai. Shehi theksoi mëtej se nuk duhet të futemi në zgjedhje me këtë kod zgjedhor. Vota nuk përkthehet siç duhet në mandate. Nismat e para janë ndryshimi i reformës zgjedhore dhe territoriale. U shpreh ai mëtej.